mënyrë që mos të lejohet përsëritja e një akti të tillë, duhet të adresohet përgjegjësia e Serbisë për sulmin dhe agresionin terrorist të 24 shtatorit kundër Kosovës dhe po ashtu për sulmin e 29 majit ndaj trupave të KFOR-it. Në vend se të ekstradoj terroristët, fatkeqësisht Serbia vazhdon që të mbështes ata në planifikim për sulme të reja kundër Kosovës dhe kundër stabilitetit rajonal. Qetësimet ekzistojnë që mund të përsëriten sulme të tilla. Të gjitha informatat që vinë nga institucionet tona të sigurisë dëshmojnë që Serbia nëpërmjet këtyre strukturave ilegale, paramilitare, terroriste vazhdon të bëj organizime të reja. Ne i ndajmë informatat që institucionet tona i mbledhin me gjithë aleatët dhe partnerët, dhe natyrisht do të bashkëpunojmë në mënyrë që sulmet të tilla të parandalohen në të ardhmen. Influenca ruse shihet në tri aspekte kryesore. E para ka të bëjë me propagandën, e cila është intensifikuar në dy vitet e fundit, edhe sa i përket Ballkanit Perëndimor. Pra propagandë e cila e mbështet qëndrimin e Serbisë sa i përket destabilizimit të rajonit. E dyta ka të bëjë me armët që Rusia vazhdimisht ja shet Serbisë, të cilat pastaj shfrytëzohen nga Serbia për të sulmuar Kosovën apo shtetet e tjera. Kemi parë raste të shumta të MiG-29-shave të Rusisë duke u shfrytëzuar edhe për hyrje brenda kufirit të Kosovës. Dhe e treta ka të bëjë me mbështetjen politike, të cilën Rusia vazhdimisht ja jap Serbisë në këto përpjekje për destabilizim. Kur bëhen këto të trija bashkë, është tepër e qartë që është interesi Rusisë që të hapë edhe një front kundër Perëndimit. Dhe natyrisht që këtë front dëshiron të hapë në pjesë të Evropës, të cilat akoma nuk janë pjesë e NATO-s. Prandaj kjo e bën edhe më imperative antarësimin e vendit tonë në NATO. Pas batim të plot të marrëveshjes nuk mund të flasim për dialog të suksesshëm, kështu që ne presim tani që partnerët tonë të ushtrojnë presionin e nevojshëm mbi Beogradin në mënyrë që të sigurohet zbatimi i plot. Kurse në qoftë se injorohet fakti që Serbia vazhdimisht po mohon zbatimin e marrëveshjes, atëherë unë nuk pres dialog të suksesshëm, sepse automatikisht nuk kemi tavolinë ku të dy palët janë të barabarta. Nuk ka qenë marrëveshje e cila ka qenë në interes të Kosovës, të jem shumë e qartë, por Kosova është vend serioz, e cila mbi të gjitha e respekton NATO-n si një aleancë, e cila e siguron vendin tonë si një aleancë e cila vazhdimisht ka kontribuar në sigurinë dhe stabilitetin e shtetit tonë, janë partnerët tonë për sigurinë e qytetarëve tonë. Janë partnerët tonë në mbrojtjen e Kosovës sonë. Dhe edhe këtë marrëveshje duhet ta shohim në suazat të tilla. Sot natyrisht kemi diskutuar edhe për këtë marrëveshje, gjithnjë nën supozimin që do të respektohet renditja e përgjegjësve sa i përket sigurisë në Kosovë. Pra përgjegjësi i parë është policia e Kosovës, përgjegjësi i dytë është Euleksi në qoftë se ka kërkesë nga institucionet e Kosovës dhe përgjegjësi i tretë është NATO-ja.